Mirëmbrëma të ndërruar shikues të radio televizionit Adrianet. Rikthehemi në emisionin Adria Sport, këtu në studion e televizionit Adrianet me emisionin sportiv. Është hëna e sportit, është hëna e cilës do të flasim rreth ecurisë dhe ndeshjeve të kampionatit kombëtar. Sonte në studio kanë ftuar dy kolegë gazetar, duke filluar nga Elitiana Doko, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si dhe Lonida Musaj. Mirëmbrëma. Pasi të fillojmë do të bëja një paranteze të bëj një pasqyrim të rezultateve të javës që sapo mbyll. Kemi Skënderbeun në Karabin, e cila është mbyllur me rezultatin e pasit 3-0. Ndërkohë që Touta ka humbur me Kuksin 0-2, Tirana me Laçin ka ndarë një barazim një pikë, të cilët ndoshta nuk kishte bërë dy ekipeve, por që ndoshta edhe kënaqet ekipi i Kurbinës. Luftëtarët kanë humbur në fund me ekipin e Flamurtarit duke kthyer rezultatin 1-2, ndërkohë që një barazim i cili prish punë shumë Partizanit është ai 1-1 në Shkodër. Do të nisja me Lonidhën, duke qenë se është ndjekë më afër futbollin. Si e pat këtë javë dhe pak ta nisim me Teutën Kuksin, duke qenë se edhe Kuksi rimori kreun e kampionatit. Kjo ishte një javë që kishte shumë surpriza, të cilat nuk u prisnin në prag të saj, siç është edhe barazimi në Shkodër në Loro Boriçi i Partizanit me Vllaznin, donë se ishte një ndeshje që pritet që ishte një ndeshje vështirë për skuadrën e Starovës, por gjithsesi Partizani nuk u treguaj stiniksa duhet një skuadër për të shpallur kampionin Shqipërisë. Do të tani se me Partizanin pavarësisht se Kuksi rrëmbeu në Nikodobana një fitore të pastër 0-2 kundra Teutës në një ndeshje, do të thoja sa delikata që dhe decizive për të dyja skuadrat, sepse pretendimet e skuadrave respektive si asaj të Teutës po asaj të Kuksit ishin të kundërta me njëra tjetër. Njëra pretendon titullin kampion, ndërsa skuadra tjetër pretendon të qëndrojë mes më të mirave edhe për sezonin e ardhshëm. Por sikurse përmenda edhe pak më parë, do doja të ndalësha pak në Shkodër në Loro Boriçi, ku zhvillua ndeshja mes Vllaznisë dhe Partizanit. Ishte një ndeshje mjaft e fortë, një ndeshje luftuar nga të dyja skuadrat, pavarësisht se njëra prej tyre kishte objektiva të për të shpallur kampion, ndërsa Vllaznia deri diku ka siguruar mjetesë, do të thoja, por që kupat e Evropës. Kupat e Evropës janë disi largë, gjithon, sepse janë disa ndeshje për të luajtur dhe ka shumë skuadra të cilat e pretendojnë një bilet për të shkuar në Evropë. Por unë mendoj se Partizani dje, do doja të përdoja një shprehje popullore, ka shpëtuar në fije të perit me atë barazim, sepse loja ishte në favor të skuadrës së Vllaznisë, e cila po fitonte deri në minutën e 80 të takimit, dhe më pas erdhi goli Jakubani, i cili barazoi shifrat dhe i dha mundësi Partizanit për të qëndruar akoma në ose hesh me Kuksin në pikë barabartë. Në pronin e luftës për titullin kampion. Por Partizani duhet ta kishte menaxhuar më mirë atë përballje, do të thoja, me Vllaznin. Ndonëse në letër ishte një ndeshje shumë e fortë, por ashtu u tregua edhe në fushën e lojës që ishte akoma edhe më e fortë sesa në letër, por Partizani duhet t'i kishte bërë llogarit më mirë, sepse nuk mund të shkosh në Shkodër për të fituar aq lehtë. Megjithëse Partizani pati disa raste, sidomos me Kojban dhe me Vilën, por sulmi Partizani nuk ishte shumë produktiv në rastet e krijuara. Gjithsesi nuk do të harrojmë që ekipi i Vllaznisë ishte me katër mungesa, me Bakaj, lojtarët kryesorë të Shkodrës mungonin në ndeshje, pra syve zhvillimesh apo edhe kartë dhe dëmtimesh. Shikoj, unë shikoj në një këmbëvështrim tjetër futbollin, po ashtu edhe lojën e futbollit në fushë. Për mendimin tim, emrat janë të rëndësishëm nëse bëhet fjalë për ndeshje të mëdha, ndeshje Champions apo ndeshje të kampionateve të niveleve të larta, siç është kampionati evropian apo kampionati botëror, por në ndeshje kampionati kombëtar, sikurse është ky hyni, un kam përshtypjen se mungesat nuk janë aq shumë të rëndësishme. Pastaj Vllaznia, thua që ka mungesa Vllaznia, një ekip me tradita dhe me vlera në futbollin shqiptar, duket pak e tepruar. Megjithse Partizani sigurisht e përmendet ti pak më parë që ishte i kompletuar për sa i përket 11-s së parë, madje tekniku Sarova kishte edhe në fush skuadrën më të mirë të mundshme, sidomos pjesa përpara e skuadrës, pjesa ofensive e cila përbën nga Vila, Kubana apo edhe Trashi dhe Tarosa, të cilët janë lojtarë që i kanë dhënë një tjetër ritëm kampionatit shqiptar, edhe zhvillimit të ndeshjeve. Kanë marrë një tjetër ritëm edhe loja. Nuk e kemi më në nivelin që ka qenë disa sezone më parë ku
ku skuadra duan shumë avash, tash më ka ndryshuar i çikrit. Duke dashur të kundërshtoj pak atë që tha Leonida, mos ndoshta pruja këtyre lojtarëve dhe ardhe emrave të lojtarëve tuaj që cilët kanë rritur nivelin, sepse sapo tha që emrat nuk bëjnë ekipin, ndërkohë që këto lojtarë bëjnë. Nuk mund të thuash. Ndërkohë që unë në raft të parë doja të falenderoja për ftesën në këtë emision sportiv këtu në Adrianet, duke uruar dhe sukseset në të ishme, por duke qënë se jam element femëror dhe që kam ardhur të flas pikërisht për sportin dhe futbollin shqiptar, nisëm nga eksperienca, por dhe nga ajo se çfarë unë kam parë, kam ndjekur, jo aq sa Leonida, i cili është i profilizuar përsa i përket gazetarisë sportive, por jo vetëm, do doja të theksoja faktin që është shumë e rëndësishme që futbolli shqiptar, që kampionati shqiptar është kthyer dhe është kthyer vëmendja, po ndiqet intensivisht dhe në një farë mënyrë ka marrë vëmendjen brenda dhe jashtë kufive. Pra vlen për të theksuar fakti që është rritur niveli i futbollit në vendin tonë. Kjo është jo vetëm kompeticionet brenda vendit tonë, por edhe jashtë. Duke u ndalur pak sa te kampionati, por dhe tek ndeshjet e javës 29, të cilat i lam pas, kanë qenë rezultate relativisht të pritshme, mund ta themi, pasi Kuksi tashmë nuk ndalet më. Dhe në të gjithë në 29 javët e luajtura në këtë kompeticion nuk ka pësuar asnjë humbje. E ndjekur po ashtu nga Partizani me të njëjtën kuot pikësh, por që për sa i përket humbjeve, më duket se Partizani po Kuksi ka bërë shumë barazime, ndërkohë që Partizani ka pasur barazime dhe por gjithsesi kuota pikë është e njëjtë me 59, ndërkohë që ndjek Skënderbeu me 3 pikë më pak, 56. Më ka habitur paksa skuadra e Teutës, nga e cila prisja më shumë, të paktën për ndeshjen e fundit, në cila u rraf 2-0. Ishte një rezultat që nuk duhet ta përjetonte të paktën skuadra e Teutës me nivelin me nivelin, por njëkohësisht dhe me investimin dhe me atë çfarë po bëhet për kundrejt skuadrës së Teutës për ngritjen e nivelit të saj sa më lart. Megjithatë duket se Kuksianët ja kanë rritur qëllimet për ta mbajtur, për ta mbrojtur, por njëkohësisht për të qenë pretendentët kryesorë të titullit si vjet. Megjithatë mbetet ende për të parë edhe kjo pjesë. Rezultati më negativ ekipit të Utës ka me Kuksin në 4 ndeshje këtë sezon, ka 4 humbje, sipas një ekip tjetër domethënë të Superligës. Duket se u paqartë në përballjen e fundit, Teuta e dominoi pjesën e parë të takimit, por kur erdhi puna për të treguar veten, pastaj ishte skuadra e Kuksit e cila dominoi takimin. Pjesa e dytë foli totalisht për skuadrën e Kuksit, e cila shënoi 2 gola të njëpasnjëshëm, një me nga pika e bardhë dhe 11 metrësit me 11 metrësh të diskutuar, do të thoj edhe unë sikur të kanë thënë edhe specialistët e gjykimit, dhe më pas atij 11 metrësh i cili u kthye në gol pra nga ana e Peropeç në bomberi i skuadrës së Kuksit, më pas loja duket sikur mori një tjetër ritëm për skuadrën e Teutës, e cila u përpoq me të gjitha mënyrat në mënyrë që të arrite te goli i barazimit, por ashtu është futbolli kur përpiqesh dhe kur lë hapësira shumë brapa, vjen edhe goditja e radhës. Pra skuadra e Kuksit përfitoi në rasti, duke shfrytzuar kontrasulmin, e gjeti në befasi prapavi Dursake dhe arriti të shënonte golin e dytë po me anën e Peropeçit. Duke mos dashur ta kundërshtoj për shkak të profilit cilën e mbron me fanatizëm Leo, duhet të theksuar që të paktën ndeshjen e fundit Kuksi ka dominuar totalisht dhe nuk ka pasur shumë pak raste ka pasur Teuta të cilës shkonte deri te porta. Pavarësisht lojës që është bërë në mes fush, apo kanë qenë të pakta rastet për të shkuar deri në portën e kundërshtarit. Kjo nuk tregon as dominancë, por njëkohësisht tregon që Kuksianët jo vetëm që e mbrojtën fanatizëm dhe e merituan ato dy golshin, do të thotë që Teuta ka probleme të mëdha në pjesën e organizimit mes fushës dhe të kundërsulmit. Në fakt tekniku Magani kishte hedhur në fushën e lojës disa lojtarë dhe kishte lënë në stol disa titullar të tjerë, por unë kam përshtypjen dhe parë në këndvështrimin tim, unë mendoj se futbolli luhet me metra dhe Teuta ishte pozicionuar shumë mirë, kam përshtypjen, ndërkohë që nuk munguan edhe rastet, sikurse thatë edhe juve pak më parë që Teuta nuk pati raste konkrete për të shënuar. Unë mbaj mend rastin e Maganit, i cili mund të barazonte shifrat, apo pati edhe 2 raste të tjera më parë në skuadrën e Teutës për të kaluar në avantazh. Pastaj futbolli është tek një gol, prandaj luhet futbolli. Futbolli është bërë shumë taktik vitet e fundit dhe tashmë luhet më shumë me kuota dhe nuk luhet më me teknik.
tani llogaritet gjithçka, llogaritet specia, llogaritet raste, llogaritet në skemat, llogaritet metra të fushë, llogaritet bulimi 1:1, llogaritet markimi, llogaritet pasimet. Në qoftë se disa vite më parë ne kemi parë edhe ndeshjet e kampionateve europiane apo botërore, të cilat ndaj risjen në kujtes emisionet sportive të shumta që janë në vendin tonë, shohim që nëse para 10-15 vjetësh lojtarët nuk kishin probleme se do ta humbisin një herë topin. Edhe në këtë mënyrë ata merrin përsipër që të bënin gjëra të bukura në fushë. Ndërkohë që tani nëse u mbet një herë topin zbrend pak një për një herë dhe nuk jepet më mundësia për të luajtur. Dhe kjo un kam përshtypjen se ka dëmtuar shumë futbollin. Nuk është më ai futbolli i bukur që shohim, ai futbolli më. Do të thuash pjesa teknologjike ka ndikuar shumë edhe. Jo, pjesa teknologjike është më shumë pjesa e skemave dhe ana taktike. Tash më luhet më taktikisht, luhet ekstremisht taktikisht në fushë. Ndërsa më parë skemat ishin të tilla që ne shikonim lojtarë të mëdhenj dhe lojtarë të thjeshtë që merrni përsipër të shmangnin 2 apo 3 lojtarë dhe ta ngrinin në stadiumin peshë. Pra, tani nuk ndodh ajo. Tani ndodh me Messin, ndodh me Ronaldon apo edhe shumë lojtarë janë më shumë themi janë me mend sa me janë lojtarë që marrin përsipër sepse kanë anën teknike dhe bagazhin teknik e kanë mbi nivelin mesatar të lojtarëve të tjerë dhe kjo i bën ata që të bjenë sy. Pra kemi vetëm Ronaldo dhe Messi, ndërkohë që vitën parë ishin shumë futbollistë të cilët ishin në pjatë e futbollit dhe pretendonin topin e ardhë. Prandaj do topi i ardhë vitet e fundit është ndarë mes Messit dhe Ronaldos, të paktën në 7-8 vitet e fundit kam përshtypjen. Kam përshtypjen që nuk do vijë as Messi as Ronaldo në Shqipëri, por duke rikthyer te kampionati ynë, një ndër ndeshjet më të përfolur ishte dhe ajo ndërmjet luftëtarit dhe flamurtarit. Një ekip gjokasi i cili luftoi shumë, krijoi shumë raste në humbje pafund, por që mundën në fund nga një penalti jashtë zone dhe pa pasur kontakt. Dhe kjo bëri që edhe presidenti i AVO të deklarojë që nëse nuk më rikthehet drejtori teknik dhe ishte trajneri i cili ta dorëheqën, unë automatikisht heq ekipin nga Superliga sepse s'mund të luajnë me djesën e lojtarëve dhe parat e mia. Në radhë parë gjykimi i kësaj jave ka patur kontestime të shumta, qoftë penaltia në Durrës, qoftë edhe penaltia në Gjirokastër. Po edhe dy në Tiranë. Dhe dy në Tiranë. Pra gjykimi është bënë shenjë në qendër të vëmendjes, sidomos kur vjen puna në fund të kampionatit dhe atëherë kur skuadrat kërkojnë me çdo kusht që të marrin pikët dhe të shtrëngohen sa më shumë për të arritur objektivat e tyre, presidentët do doja të quaj unë marrin guximin që shënjestrojnë gjithmonë arbitrat. Dhe këtu është bërë pazar, kam përshtypjen unë. Ngrihet presidenti i Gjirokastrës, penalti jashtë penalti. Është jashtë zone, brenda zone, unë para një jave, Barcelona pati një penalti brenda zonës Repsis dhe arbitri nuk ja dha. E quajti goditje dënimi jashtë zone. Dhe që ti mosh penalti Barcelonës, tashmë. Edhe nuk mund të heshim paralelin ndërmjet Barcelonës dhe Gjirokastrës. Jo, nuk është puna këtu. Fal, nuk mund të jepet një penalti 1 metër jashtë zonës dhe pa pasur kontakt. Ati ja dha 1 metër brenda zonës. Ja dha godit. Kjo mbetet edhe për të vendosur dhe për të studiuar edhe nga ekspertët për katës për sa. Jo, mua më bën përshtypje fakti që si kur në momentin që arrin tamam siç tha edhe Leo, pjesa që vjen fundi që dikush luan për të mbijetuar për të mos rënë nga kategoria dhe dikush tjetër për të ruajtur pikët apo për të synuar edhe për të vazhduar më tej kompeticionin pse jo për të fituar, fillojnë ne kemi bër më thonë se zanat që ja u hedhën fajin të tjerëve duke hequr përgjegjësinë nga vetja, kështu që nuk duhen parë me kaq ndoshta baza reale sepse futbolli është futboll, okay, ka atë pjesën e pazarllëkut brenda që është e përfshirë dhe kemi dëgjuar skemat shumëta korruptive, por jo vetëm në futboll. Megjithatë duhet theksuar që skuadrat kanë pasur nivel të kënaqshëm pavarësisht se ka pasur surprizë ashtu siç e tham, por edhe me Tiranën e cila mbajti një nivel barazimi. Shikojmë Elaçin barazimin. Me Elaçin po. Po ka pra nuk duhet bazohemi vetëm te gjyqtarët. Gjyqtarët supozojmë kanë dhënë 4 penalti në mënyrë të parregullt ose të kontestuara do të thotë. Pra supozojmë se u bën 4 gola ose nuk u bën 4 gola.
te penaltia do mbajnë shpresat e ekipeve. Falë, për në qofë se ekipi është duke... Po nuk kanë lidhë, marë, nësë se kemi bërë një këtë debatë para disa javës. Ekipi luftarë po fiton 1-0, ndërkohë që jep një gol pozicion, është lojë dhe jep një penalti tjetër. Ja ku ikë ndeshja, të ikën 3 pikë dhe të pra kalën Vllaznia për Kupat e Europës. Si nuk ndikon? Ndikon te fati i skuadrës në farmë. Absolut, absolutisht, sepse në momentin që e penalti minutat e fundit, që edhe logjika e Leonidës është pak sa e saktë, sepse është saktë sepse skuadra nuk duhet të varë shpresa tek një penalti. Është apo s'është për të ndikuar. Prandaj loja duhet të jetë në të 90 minutat dhe jo të presësh një moment që të gabojë dikush që të përfitosh ti. Kështu që këtë bëri këtë në fakt atë që gaboi arbitri dhe të përfitoi flamurtari dhe jo ekipi i cili po fiton dhe unë shkuam. Kjo pastaj mbetet për të diskutuar në nivelin e ndeshjes edhe më gjëra. Flasim. E kemi janë ndarë në tre ekipet, janë tre ekipet e parë që kanë 3 pikë diferencë dhe janë për kampionat. Ndërkohë që Vllaznia luftëtari themi me 36 dhe 37 pikë, janë për Kupën e Evropës, edhe pse janë vetëm 6 pikë mbrapa Teutës dhe Tiranës, por që Teuta, Tirana, Laçi dhe Flamurtari, edhe pse, duke qenë se matematika u alion mund të jenë pjesë e Evropës, rrezikojnë rënien nga kategoria. Ndërkohë kemi një korab i cili tashmë ka prerë biletën për në kategorinë e parë dhe më bën favor dhe i ndihmon ekipet kush ka ndeshje me 3 pikët. E këtu është bërë puna me misi tash, a do më japësh 3 pikë këtu, do më japësh 3 pikë atje, më jap pikafe, ti jap pikafe, kështu. Shikoj, një ekip i cili, një ekip i cili nuk ka një trajner, ekip i cili nuk ka fond, ekip i cili nuk ka një president. Atëherë pse momentet e fundit për detyrimisht për çfarë solle Superligë? U ngjit, fitoi. Për çfarë? U kualifikua. Jo. Si jo? Futbolli ka rregulla. Duhen vendosur standardet më të mira që kualifikimin. Kemi dhënë futboll duhet të ti që vendosur rregulla, çim fillim. Ti nëse nuk ke stadium, nëse nuk ke garantuar fondet e pagave të lojtarëve, nuk e siguruar bazën materiale. Prandaj niveli vazhdon të jetë kaq i dobët në mënyrë se nuk mund të krahasosh skuadrën e Kuksit apo të Teutës apo njërën apo tjetrën, cilat janë fuqizuar dhe ekonomikisht për shkak pjesëmarrjes në kompeticione jashtë vendit, por jo vetëm. Kjo, por duhet të kemi parasysh, marrim shembull ekipin e Kuksit, i cili ka vetëm 7 vjet, mos sa më saktë. Por 6 vjet ka ndryshuar kategorinë superiore. Historinë. Dhe s'mund të thuash sepse në gjithë ekipin e Kukës s'ka histori dhe s'ka kushte. Dhe ekipi i Kukës nuk kishte stadium. E bërin në vitin e dytë të Superligës. Kjo është tjetër gjë. Jo, nuk është tjetër gjë. Janë dy ekipe të cilat do të jenë në kategorinë e parë. Klubi futbolli Skënderbeu, Partizani dhe Kuksi, unë them që mbajnë rekord në Shqipëri. Janë tre skuadra të cilat meritojnë që të jenë në Superligë. Ndërsa pjesa tjetër kanë luhatje, unë siç është Flamurtari, siç është Tirana, siç janë edhe skuadrat të tjera të cilat nuk i kanë financa të shëndosha. Lojtarët i marrin rroga dhe 2-3 muaj. Edhe në qoftë se i marrin edhe. Edhe në qoftë se i marrin edhe. Duke dashur edhe nga kategoria. Ti e di që një fakt shumë të rëndësishëm që pjesa dërmuese e lojtarëve të Superligës nuk janë të siguruar. 80% e shqiptarëve të cilët punojnë. Po. Jo, po sporti është tjetër gjë. Si supozojmë se njëri prej atyre është kthyer në biznes privat dhe përderisa konsiderohet si i tillë. E patër. Kam përshtypjen që doën sigurisht pasi marrin rrogën nga bashkia, 80% e ekipit shqiptar i marrin nga bashkia, kështu që detyrimisht janë siguruar, por do të fokusohem pak tek kalendari dhe kampionati. Kemi ndeshje të ardhshme. Luaj me ekipin e Laçit me Skënderbeun, ndërkohë që Korabi themi i rën tashmë luan me ekipin e Gjirokastrës. Kuksi luan me Tiranën brenda në Kukës, ndërkohë që Partizani me Teutën dhe një ndeshje kokë më kokë Flamurtari me Vllaznin. Vllaznia e cila u rifut në lojë për Kupat e Evropës, ndërsa Flamurtari për të mbjetuar në Superligë. Tirana me Kukësin. Me Kukësin është besoj një ndër sfidat që do ndiqet më me interes, por duke qenë se luhet edhe në Kukës, shpresojmë të kalojë edhe pa trazira. Por kam përshtypjen se dy ekipet kanë një mjedis gjatë mirë një tjetër. Gjithsesi ishte për humor, duke marrë parasysh se sa është kthyer edhe në skena shpesh komike ndeshjet e kampionatit shqiptar dhe shqiptar do keq kjo në fakt. Në gjitha Kuksin me Tiranën këto vitin e fundit. Kështu që shpresojmë që të shkojë mirë nga ana infrastrukturore herë si fillim, por që duke patur parasysh që Skënderbeu duhet të ruaj pikët ose duhet të grumbullohet kapi kreun, pasi është kapi kreun, ajo e ka luftën pak më të ashpër se sa Tirana, gjithsesi. Të shpresojmë që do shkojnë mirë në por njëkohësisht
të fitoj ai që meriton. Po Partizani me Teutën në Tiranë? Teutën nuk vazhdoj të shoh më si favorite ose si fituese në fush, pasi herën e fundit më personalisht mos e përgjigjsojm situatën, më ka zhgënjur me skuadrën e Kukësit, paktën prisja një diferencë jo dy golsh të paktën. Gjithsesi, është ekipi që fazën e tretë paktën të ka zhvilluar kampionatin më të mirë në një ndër skuadrat. Skënderbeu, Korçarët janë më të fuqishëm. Pavarësisht se sa ekipi Skënderbeu të ka diferencë më të madhe në ekip. Nga loja në ekip që bëjnë parë nga këndvështrimi im në gjithmonë. Ndoshta kanë në gjithë ekipet, dhe vetëm me Teutën. Donila, një themi ide rreth ose më saktë një më themi parashikim për ndeshjet, paktën ndeshjet që janë më decisive, siç është Laçi me Skënderbeun, pasi ekipi i Laçit rrezikon rënë dhe Skënderbeu do të zgjon pikë për Kreun. Ndërkohë që ndeshja e flakt është dhe Flamurtari me Vllaznin, ekipi i Shkodrës për Kupën e Evropës dhe Flamurtari për të lënë mbrapa Laçin apo edhe ndoshta një ekip tjetër, Tirana apo Teutën. Pasi mbrazon pikë. Unë kam përshtypje se java e 30 e kampionatit kombëtar futboll do të jetë java fatale për skuadrat. Nëse do të hedhin një hap të gabuar në këtë javë të 30 kampionatit, atëherë këtu do marrin rrugë gjithçka. Sepse edhe ndeshjet dhe përballet janë të tilla. Tirana shkon në Kukës dhe kërkon pikë me çdo kusht. Ndërkohë që Kukësi në anën tjetër kërkon maksimalen e pikëve, pra 3 pikësh në plot për të ruajtur Kreun e klasifikimit. Në Laç një tjetër ndeshje kam përshtypjen është në Korçë. Jo, është Laçi Skënderbeu. Okej. Atëherë edhe në Laç, pra në Kurbin, Kurbinasi do të kërkojnë pikë, ndërkohë që në krau tjetër Korçarët janë të dënuar me fitore. Përsa i përket Partizani për të ndryshuar, mos ndoshta të prishit pak amicia Laçi me Skënderbeun. E viteve të fundit, pasi mund të prishin interesat e njerëzve se s'bën nëse do ketë një. Shikoj, ka ardhur momenti në fakt. Ka ardhur momenti që edhe apo edhe Kukësi me Tiranën. Po gjithashtu edhe Kukësi me Tiranën, se tani është po se ngulet thikën edhe nga vetë jote, nuk e di se sa të dham. Tirana tani që po rrezikon rënien në kategori, tani do të shohim, do të lër Kukësi ndeshin apo nuk do të lër. E njëjta gjë do ndodhë edhe në Kurbin, mes Laçit dhe Skënderbeut. Ndërkohë në krau tjetër Partizani ka një ndeshje shumë të vështirë sepse Teuta gjithashtu kërkon pikë për mbijetesë, ndërsa Partizani kërkon që të mos shkëputet nga Kukësi, ndërkohë që në Vlorë Vllaznia do pretendoj, kam përshtypjen, do të ishte kënaqur me një barazim, ndërsa në krau tjetër Blonjatët kërkojnë 3 pikë me patë. Janë dënuar për 3 pikë pasi janë mbrapa. Kjo është java decisive, java e 30 e kampionatit është java decisive. Ndërkohë që ekipi i luftëtarit ndoshta nuk mos të banalizojmë, themi ka siguruar 3 pikë me Korabin dhe mund të lërë përpërsëri mbrapa Vllaznin. Nuk i diet, ndeshjet janë edhe pa filluar, janë 5-6 ditë derisa të bim në. Duhet pas parasysh që ekipi i Korabit nuk ka trajner, janë larguar lojtarë kryesor, janë tresh nga ekipi. Duhet pas parasysh që është momenti bërjes marrëveshjes për ruajtjes. Ndoshta edhe pa marrëveshje fare ekipi i Korabit nuk janë larguar lojtarë, është larguar dhe stafi teknik. Ne mund ta marrin tavolin, thonë, një 3 pikë. Mos themin tavolin, po edhe ato që duhin lojë do janë, nuk është se do kenë ndonjë motiv kryesor çfarë po thuhet. Luftëtari ka patur ekipin më të mirë, ka përshtypjen mbas kryesuzve. Mbas kryesuzve për sa i përket lojës. Atë që japi performancës që ata kanë dhënë fushën e lojës, unë mendoj që ka qenë një ndër skuadrat model të kampionatit ton kombëtar. Duke parë dhe Kreun kemi Kukësin, Partizanin dhe Skënderbeun me 59 dhe 56. Ndërkohë kemi një renditje të golesh nozve, Peq, po i Kukësit, e Kuban, i Partizanit dhe Sali i Skënderbeut. Kemi një paralelë ndërmjet atyre që janë në krye dhe golesh nozve. Kemi një peqë cilë është i frikshëm në çdo sezon në cilin ka luajtur në Shqipëri, është golshënues dhe bomber i kampionatit tonë. Shiko, edhe disa javë më parë ne diskutuam dhe debatuam në këtë studio në lidhje me realizimin e golave. Pra goli është ai që të bën mbret dhe mos shënimi të përplas në tokë nokaut. Tek son ushtar. Pra, Kukësi është këtu kohë sepse ka i peqë në majtë sulmit. Ndërkohë që Partizani në krau tjetër ka e Kuban, i cili nuk fal para porte, përveç se ndeshjen me Vllaznin nuk e interpretoi ashtu si duhet, pavarësisht se arriti të shënonte një gol nga jashtëzone. Pati disa raste të tjera dhe mund të ishte më produktiv, por e pati pa mundur.
Ndërkohë që Sali un ka përshtypje se është një sulmuesit më të mirë të kampionatit tonë kombëtar, po problemi i tij është se ka pasur lëndime të shumta përgjatë këtij sezoni dhe shoh që nuk është në formën e dikurshme, pavarësisht edhe vitet kalojnë njëri pas tjetrit dhe ai është në perëndim të karrierës së tij. Nuk çikishte pothuajse. Ndërkohë që pjesa tjetër është fashnuar. Ndërkohë që pjesa tjetër e skuadrave siç është Euta, siç është Tirana, siç është Larçi, Flamurtari, Vllaznia apo edhe luftëtari nuk e kanë atë bomberin. Është një mendoj se është edhe herët për të dalë në konkluzionet e fundit se ende në javën e 29 dhe ka ende javë. Ka ende javë për të dhënë mundësinë edhe pse jo emrave të tjerë, të cilët janë bërë një shkputje për 5 golash e pesh, besoj do nuk është e paraditshme, por është pak e vështirë, pasi duke pasur parasysh që Kroatët janë përfituesi në çdo ndeshje. Një ish president i ekipit italian sa është i vetmi sulmues që kam njohur, që nuk bën asnjë gjë në 90 minuta dhe shënon 2 gola. E ashtu ishte edhe Inzaghi. Ashtu ka qenë edhe Inzaghi. Gjithsesi nuk besoj që është merita vetëm me një emër lojtar, pasi gjithë skuadra luan gjithë ekipi dhe jep mundësitë, por është lojtar i cili shfrytëzon më së miri. Pasi edhe Leonida tha që edhe ekipi i Utës kishte dy raste, por nuk arritën të finalizonin si duhet. Nuk kanë një page. Nuk është, ndoshta s'kan page, por ndoshta ndikon edhe eksperjenca. Duke mos e lënë me një anë kampionatin, por që në edhe dy ditë ndaj nga gjysmë finalja e Teutës me ekipin e Skënderbeut. Një ndeshje e cila ekipi dorsake ka humbur në Korçë me rezultat 1-0 dhe rikthehet në Durrës, ndoshta me shpresën për ta përmbysur, por kemi edhe surprizën e Beslidhes, i cili luan me Tiranën dhe kanë barazuar në Lezhë me rezultat 1-1. Edhe pse jo, edhe pse luan në kategorinë e parë, mund të shkojnë në final dhe mund të prekë Kupat e Evropës nëse arrin. Duhet të theksuar paktën ndeshja e Teutës me Skënderbeun, e cila fatmirësisht i kthen restën, si më thënë, skuadra e Teutës duhet të jetë dhe është detyruar në një farë mënyrë që ta mbizetrojë fushën, por pse jo edhe rezultatin deri në fund, kështu që duke pritur jashtëzakonisht shumë edhe nga skuadra e qytetit tonë, shpresojmë që ta mbizotroj këtë ndeshje, pse jo edhe të dali si fituese, pavarësisht se ndeshjet e fundit luajtura nga ana saj lën shumë për dëshiruar përsa i përket organizimit të skuadrës në tërësi. Pasi po ekipi në Korçë ka pasur gjithmonë rivalitet, edhe pse mund të pasë diferencë. Por ndeshja e fundit në Korçë ka rezultuar në rezultatin 1-0, po favoritë kanë nxjerrë skuadrën e Skënderbeut. Megjithatë mbetet ende për të parë, mbetet për ta parë nga afër këtë ndeshje, e cila natyrisht do jetë me shumë interes, jo vetëm për skuadrat, por edhe për të gjithë futbolldashësit shqiptar. Leniza? Unë mendoj se ndeshjet e kthimit janë shumë të vështira, se skuadrat në këtë 90 minutë japin gjithçka për gjithçka. Nëse në përballjet e para, pra në përballjet e vajtjes, siç konsiderohen, skuadrat janë të rezervuara, përpiqen që të mos psojnë gola, sidomos skuadrat udhëtuese. Të tash shënimin e golit, të kanë favor në fushën. Po, shënimi i golit. Ndërkohë që në ndeshjen e kthimit gjithçka është e hapur. Nëse shënohet një gol, mund të shënohen edhe 4. Po. Pra gjithçka është anasjellta. Nëse atje shkohet për të mbrojtur, këtu vihet për të sulmuar. Unë mendoj se skuadra e Skënderbeut është një hap më përpara drejt. Kanë rezultat pas 1-0, nuk është favoritë. Kanë është një rezultat mjaft favorizues për ekipin vendas siç është Skënderbeu dhe Utuas në rastin e fjalë, por gjithçka është e hapur, mund të shnojë edhe një gol të Uta shkon në shtesë dhe gjithçka është futbolli prandaj është i bukur. Përveç por as ndeshjes së Beslidhes me Tiranë, luhet më saktë Tirana Beslidhja. Pas ndeshja parë. Shikon, ndeshja parë fituar në anë Beslidhes. Jo, ka dalë në bazë. Ka dalë në bazë në fakt, kërkoj ndjes. Unë mendoj se Tirana nuk ka çau më dhe është e vetmja mënyrë që Tirana të shpëtojë sezonin duke fituar kupën. Tirana ka rreth 7 ndeshje që në kohë. Në fakt nga faza 3 deri më tani nuk ka fituar asnjë ndeshje. Nga koha kur skuadrën e mori tekniku Mirej Ljosa, i cili u shpall 4-5 herë kampion me Skënderbeun, skuadra nuk ka mundur të shohë asnjë rezultat pozitiv që quhet fitoria. Dhe kjo po, përballë me Beslidhen nuk kam përshtypjen se Tirana është më e favorizuar qoftë. Nuk e di sa keni ndjekur Beslidhen, por Beslidha ka një ekip në përbërje ka 2-3 elementë që kanë lojtarë të Superligës, por dhe 6 lojtarë në ngjyrë,
të cilët mund të themë gjigantë, janë lojtarë shumë fuqishëm dhe teknik. Edhe është një ndër ekipet pretendente për të ngjitur në Super League, së bashku me Kamzën, besoj lufta do shkojë deri në fund. Shikoj, kur mbrihet në kaçe në lojë futet. Duhet kujtojmë që ka eliminuar dhe Partizanin, dhe Flamurtarin. Mirë po mirë, po e ka eliminuar që në fillim të... Në qerek finale. Në qerek finale, po kur vjen puna për që skuadrat më brinë kache dhe bëhet fjallë për finale, atëherë automatikisht ndoj hynë eksperienca. Emrët e mdhej. Dhe emrët e mdhej janë Tirana dhe Skënderbeu. Ndërkohë që të uta është ka mundësi të saja për të... situatën, sepse ndeshjet janë të hapura dhe naturisht prisa rezultatet. Për nëjë që i bukur futbolli se nuk ka parashikime. Nuk ka parashikime dhe sakta, përveç se kur ndërryhet. Kë parashikon në finale, përvarsisht dëshires. Shikoj është... Tirana? Mund të vazhdash. Po, parashikoj Tiranën dhe Skënderbeun, pavarësisht se nuk e dua për shkak të tutjes që kemi në qytetin tonë. Megjithatë, favoritet duke parë ndeshjet, lojën e tërësi apo Tirana për shkak të emrit, jo për shkak të asaj se çfarë ka vënë deri më tani. Ndërsa Skënderbeu ngelet Skënderbeu dhe mendon që do bëj emrin dhe luajnë fusha për të nëritarës? Përballë Beslidhjes besoj që do triumfoj dhe në këtë mënyrë do e favorizoj dhe fakti që s'ka pasur ndoshta edhe një kundërshtar shumë më të lartë ose nivellet. Këta në thjesht ide dhe parashikime të cilat e nxjerr duke e ndjekur dhe duke e parë deri më tani. Megjithatë mbetet ende e hapur sfida për parashikoj një Tiranë bashkë me Skënderbeun në finale. Unë duat të jemi sakte dhe verdikti tim dhe të japë në basë përfundimit të ndeshjeve. Dhe besoj dhe të japë në dhe... Nuk qënë parashikime, mëse pastaj rezultati është konkret dhe nuk kam më vënd për... Për të iksaj. Edhe pse jo, të u të kamar një dëmën ka kapsuar një humbje, me rezultat pasë është që nuk është prego rjetë e korsharve, të ekipit të u të s'kan një vetëdesim se cilë mund të kalonë dhe pretendoj një lojnë e shtesë. Në qo se do kishim një rezultat 1-0, që të shkonte 1-1 dhe 11 mjetësh. Si e shikoni, duke parë formën e lojtarëve, eksperiencën dhe të portierëve? Unë kam përshtypje se gjithçka flet për Skënderbeun, qoftë nga ana e cilësive që ka në gjirin e tij skuadra ekipi Skënderbeut. Ndërkohë që në krau tjetër e them me keqardhje, jo se skuadra e Tutës nuk është në nivelin e Skënderbeut. Përsa i përket kualiteteve, pasaj se si interpretohet loja, në fush është sa tjetër. Por nëse do t'i vep të dyja skuadrat dhe letër, atër unë do votoja për Skënderbeun. Qoftë për penaltit, apo qoftë për të kaluar pas tjetër. Edhe pse nuk desh të jep një parashikim një finalist apo nada. Dhe nga ana tjetër, edhe paka shumë Tiranën e favorizoj kërësuar me Beslidhjen, kështu që. Një mundësi e artë është kupa për 4 ekipet cilët janë Në garë, për Kupat e Europës. Por, mund të jartë është dhe për të katërtën që mund të rënditë në kampionat, pasi nëse fiton Skënderbeu, do të thotë që automatikisht është në Kupat e Europës dhe mund t'i lërë vendin në ekipit të katërt. Po favorit për Europë, kë shikoni? Duke pasi temi janë lojë, duke filluar ndoshta pak nga Teuta me 32 Tirana, 32 dhe 37 është ekipi Vllaznisë i cili marr vendin në katërt. Pas një fitore e Tiranës, e Teutës, mund të ngjitet tare vetëm 2 pikë mbrapa Shkodrës. Unë kam përshtypjen se për sa i përket mesit të tabelës edhe poshtë, skuadrat do të jenë në të njëjtat kuot pikësh edhe pas javës së 30 kampionatit. Unë shikoj skuadrat pretendente të cilat do të dominojnë edhe në këtë javë të 30, shoh Kuksin, shoh Skënderbeun, po shoh gjithashtu edhe Partizanin, të cilat kam përshtypjen që do të fitojnë takimet respektive. Pastaj për sa i përket vendit 4, Vllaznia është ndjeshëm për para ekipeve të tjera, ka disa pikë. Në fakt ka vetëm një pikë pa më shumë se lëftëtarin, edhe 5 nga Tirana dhe Teuta. Bëhet fjalë për Tiranën dhe Teutën, pavarësisht performancës dhe paraqitjeve të mira që ka bërë skuadra e luftëtarit, unë skuadrën e luftëtarit nuk e qoj në Kupat e Europës, prandaj them që skuadra e Teutës, skuadra e Tiranës, pavarësisht pikëve të grumbulluar në tabelën e klasifikimit, unë shoh ato si armiqet të skuadrës së Vllaznisë. Luftëtarin e shikoj një skuadër që në pjesën e mbetur të kampionatit shoh një skuadër e cila do të jetë në rënje.
Ku e bazon? Duke pas edhe sa po thot, pak më pas tha ç'është ekipi i cili ka zhvilluar më bukur në kampionat. I morëm shembull që nga kjo javë, a diskutuam pak në fillim të emisionit që një gol në pozicion, një gol i parregull dhe një penalti tjetër ndërshkuan skuadrën e flamurtarit, pra tash luftëtarin në fakt. Më fal të luftëtarit. Favorizuan flamurtarin. Flamurtarin e favorizuan. Pra tani bëhet fjalë që skuadrat e mëdha të favorizohen. Dhe ka ardhur momenti sepse nuk ka mbetur shumë ndeshje. Më pas fillojnë përballjet me njëra tjetrën dhe nuk e kujta prishësh, kujta ndreqësh. Kështu që me duke ndjekur logjikën sa pasua. Okej, luftëtari nuk ndoshta nuk rrezikon sepse ka mbledhur goxha pikë. Tirana të upte në emrin madh, së bashkë me flamurtarën, automatikisht i rëzonë në lashin me korabin. Unë kam përshtypje se që në fillim të emision... Dukë ndjekon logikën që sa pësat. Jo, dakord. Që në fillim të kampionatit, në kemi qenë prapë në këtë studi dhe thash që korabi do tjetë thjesht sa për një shetitje në Super League. Dhe shikojmë ku është korabi. Dhe shkryu në mod vitit e fund, nga që se kemi shqipin? Shkryu në mod, se shkryu në mod, unë po them që janë disa skuadra që në gjuhë populore të thuet që nuk mbajnë skep. Dhe janë skuadrat të cilat duke përballojnë dot kampionatin. Mund ta nisim me 5-6 ndeshje, 7 ndeshje, 10 ndeshje, një fazë, dy fazë, mbritet deri tek faza e tretë, por kur vjen puna tek në finish, pastaj aty vështirësohen gjërat. Kam përshtypjen duke parashtuar vetëm Kuksin dhe luftëtarët, të cilët edhe pse kanë ardhur kategoria e parë, kanë bërë. Po Kuksi ka tjetër organizim, ose merr Kuksi për shkak. Në vitet e fundit kemi ekipin e Bylës, ekipin e Lushnjës, ekipin e Elbasanit, apo ta po nisë sapo ngjiten dhe në mesin e kampionatit janë ato komisë trëna. Po kjo ndodh sepse nuk ka një mirë organizim të. Po kush do ngjitet? Nuk e ruajnë dot veten. Ngjitet skuadrat që kanë çik traditë jeton. Po fal Elbasani 4 ditë, Lushnja 4 ditë. 4 ditë, por nuk ka cilësi. Nuk ka cilësi dhe nuk e ruaj 4 ditë për aty ku është, qoftë dikush do ngjitet. Dikush do ngjitet, por sa ngjitet, sa rënë dhe nuk e ruan dot ndoshta niveli. Ndoshta nuk duhet të futen ai skuadra sa janë, nëse nuk arrin. Më pak se 10 nuk. E po kjo pastaj. Le ta prishim pak traditën, pra le të bjerë, si shtje una kategoria ato, le të bjerë Laçi, themun edhe tribuni që ka rënë. Ndërkohë që viti tjetër sepse është lart Gjirokastra. Është më një vetë pikë. Gjithsesi Korabi ka në 29 ndeshje ka humbur 21 prej tyre. Ka marrë 6 barazime, kanë përshtypjen dhe domethënë performanca ka qenë totalisht shumë e dobët. Ka qenë shumë e mirë me ato fillime, por pastaj ndërkohë, nëse do kishte nisë mirë lojë kampionat nga fillimi, do ishte më pak pikëse se ekipi Korabit. Pasi ka bërë është Tirana dhe Korabi, janë vetëm ekipet që në të fazën e fundit kanë mbledhur vetëm 4 pikë. Mirë, po mos e kapti me se ne jemi bërë... Nuk e marrë me mirë Eliosën, por unë e kam thënë edhe parë, Tirana nuk bëhe mërkata. Ti përmend emra burë dhe jotë. Mos përmend emra. Është pikërisht stranjeri. E dakord, po ju është një estroni gjithmonë edhe ju gazetarët e kini pa, ju drejtues të emisioneve. Ndërkohë që ato që shkruan ju apo jo? Po jo, po ne nuk. Edhe ti je gazetar, kështu që mbroje ti le ta akuzoj. Unë shkruaj, po unë shkruaj realitetin. Këta ngrenë topin edhe pastaj hajde bjerë si ti bjerë, kupton ti? Këta edhe shinjestrojnë në trajnerët. Trajneri Josa ka 3 apo 4, nuk jam i sigurt, titull kampion në skuadrën e Skënderbeut. Nuk mund të quhet ai një trajner me. Në kohë Skënderbeu doli kampion dhe me kapesh me trajnerin. Fal, po Skënderbeu doli kampion dhe me Levën. Dakor. Po pse nuk kapesh me presidentin aty, po kapesh ti me trajnerin? Që sa ka. Kush ma policit kryesore në ndeshje? Trajneri. Presidenti ma policit kryesore. Nuk ka pa mëse ta bëj presidentin e skuadrës. Më jep një rast se cilit presidenti ka thënë të heqë se ekipi nuk ka bërë pashitë të mira. Më jep një rast vetëm. Po pse? Më jep një rast vetëm. Sa një ma policit kryesore. Skuadra e Tiranës e nisi shumë keq kampionatin në menaxhimin e skuadrës që në fillim të kampionatit. Që në fillim të kampionatit bëri mërkatën dhe bërë. Se mardhën e Dajës se ndryshun gjërat. Cilat ndryshun gjërat? Sepse pikët që ka ta një Tirana e ka me Dajën në krye. Skuadra mirë, ore loja është loja burë dhe dhe. Skuadra mirë se si të marrin, mund të marrin 8 pjetën, por edhe mund të marrin tje peqin e vjetë të kampionatit në Anglija, fitoj Leicesterit që po të luen edhe 1000 kampionatet tjera, asin skuadra e nivellit Leicesterit nuk mund të fitoj titull kampion. Chelsea ka bërë miliarda euro investime, Manchester United ka bërë miliarda euro investime, Arsene Wenger ka bërë miliarda euro investime, ka super ekip, super tur. Arsene Wenger ka bërë miliarda euro kursime po. Dhe pa marrë për shembull burrë dhe unë nuk po të them nuk po të bëj llogarinë skuadra, unë po të them që janë skuadra miliardere. Dhe janë skuadra të cilat nuk po arrin të fitojnë titull kampion. Ti ke Arsenalin, 23 vjet ka Arsenalin drejtit ai Arsene Wenger në drejtim të Arsenalit.
arriti të formojë një skuadër, super skuadër në Europë, me emër në botë, arriti të prish një stadium në vjetër, për të ndërtuar një stadium të ri, gigant, për të patur sa më shumë publik, ka një skuadër të shkëlqyer, nuk mund të ta fitojë kampionatin. Shkojë fitojë Leicesteri. Ka për çdo skuadër, jo vetëm në futboll, por gjithandaj njihet për ngjitjen edhe pastaj fillon rënja, kështu që mbas shkëlqimit ka edhe pjesë të rënjes. Ajo ide ishte që të Tirana. Jo, futbolli është më nuk mund ta ruash edhe për shkak të lojtarëve, vjen një moment i cilët edhe për shkak të energjive, moshës vjen rënja, kështu që nuk mund të jetë skuadra në njëjtë nivel, sepse edhe nëse marrim shembull Barcelonën, e cila ka qenë një ndër kampionët shumë herë të Europës, po e kompeticioneve të tjera futbolistike, pati ato arritjet e saj për gati 8 vjet në mos gaboj, dhe tani është niveli i cilat është. Po niveli mirë është Barcelona. Po krahasuar me çfarë ka qenë, pra vjen nevoja për ripërtëritjen, për ribërjen nga e para të gjithë skuadrës, dhe këto janë gjërat njohura në futboll. Pra fillojnë të cilën energjia dhe fiziku është ajo që vlerësohet te lojtarët, kështu që kanë atë. Le dalë të kampionati jonë, pra da e filloni një me president dhe s'karconi koka një se peshku qenë vetë në koka, nuk qenë vetë në bishti. Me to meru një fillimisht ju... Po si dhe me, ndëko që të poskuri se gjithë ekipet në kampionatin tonë, duke për ashtu pak Skënderbeun, 51% të aksionës e president janë bashkitë. E, lobon atë të bëhet edhe politike në një farë mënyrë, skema. Ore, këto shqyqyri që janë edhe gjysmë të janë bashkisa, por edhe se po të kishën të tyre, këto ishqis një një shqyqyri, a shqyqyri pas e kam pronëntime, thonë, ta ishë gjithu e ty. Jo, në fakt, a kështu është këthër, nuk është e qudishme sa jo pjesë, po shqyqyri një pjesë të aksioneve po imbajnë bashkit, për ajsa po imbajnë, se pavarësisht se po i keq menaxhojnë në disa prej tyre. Po, ndoshta kam përshtypjen janë, po këto bashkitë cilët i kanë ekipe të tjera, siç e thatë, që ngjiten dhe bien, ndoshta është vaje dhe bashkive, pasi ato janë aksionet kryesorë, dhe ndërkohë që vjen një investitor, pa, nuk i lënë ato investojë dhe shkatërrohet i gjithë sistemi, shkatërrohet i gjithë. Pra, ndoshta ajo pjesa e menaxhimit midis pjesës së bashkive edhe të investitorëve, është mos marrveshja në mes për të ruajtur. Kemi në rastin e fundit që është flamurtari, duke qenë se administratori nuk shlyen detyrimet sepse nuk i kanë në bashkia dhe bashkia nuk jep sepse nuk paguan administratorin dhe ata që pse janë letar dhe të njëjtë. Po tu ka një problem shumë të madh. Ne që në mentalitet ne nuk dimë të bëjmë biznes, sepse futbolli në vetvete është kthyer në biznes tani. Dhe ne nuk marrim shembujt më të mirë nga bota dhe nga Europa. Skuadra e Liverpoolit ka më shumë se 2000 donatorë. Edhe Bayernit. E Bayernit gjithashtu. Këtu i do vetë presidentit që thot ai ç'a do ai të fusi formacionin, ç'a do ai të dhënë formacionin, sa ta lera i rezultatit i dalin, po nuk u futboll këtu kështu. Unë habitem se si njerëzit dhe publiku shkon akoma në stadium. Ndoshta nuk është një lëbim i mirë kjo që bën. Jo, jo, po tani një gazetar sportiv dhe ka ardhur kult, ka shkuar thikam parë sepse unë shikoj që në çdo stadium ka tifoz të cilët e ndjejnë me shpirtër, mos e shikoti se ti edhe unë komentojmë nga tribuna atje pa emocion. Ata shkojnë atje, paguajnë 5000 lekë biletën, edhe çfarë shikojnë? Ka që pjesë e madhe futën pa lekë. Jo, jo, thej 5000 lekë blenë kilemish dhe të ri. Edhe familje e kilemish. E pra, Po të shofësh, ke ekipin e Partizanit cili e te mbush stadiumin, ekipin e Kuksit edhe s'ka debet, e te mbush, por edhe ekipin e Gjirokastrës cilët nuk gjenë vend bosh në stadium. A, nuk është në vendje. Këto vendet bosh stadium. Po sepse ke nuk e vajtë ndoshta në kosh, ke pa ndeshin nga Durrës, ke vajtë në stadium. Jo, duhet vlerësuar edhe pjesëmarrje sepse në, po të shikoj ndeshin dietë Partizanit ishte stadiumi i Shkodrës që më shumë të Partizanit. Duhet edhe nga ekranet televizive të cilat pjesëmarrja është e madhe, pavarësisht se duhet theksuar që edhe imazhi i cili është krijuar për stadiumet shqiptare ka ndikuar, ka ndikimin e vet në pjesëmarrjen apo edhe në pjesën e tifozlikut, pasi her pas here kthehen në skena krimi stadiumet shqiptare. Kjo është për të ardhur keq dhe kjo kam përshtypjen ka ndikuar shumë faktor që ndikon, vetëm ka ndikuar shumë në pjesën e imazhit apo edhe pjesën e pjesëmarrjes për në stadiumet shqiptare. Atë duke qenë se edhe minutazhet po vjen fundit, nga të doja nga të dy ju një themi, mos themi parashikim apo një ndoshta edhe dëshirë se kush mund të jetë kampion, edhe pse është herët. Është ajo kë favorizon kalendari duke qenë se paktën Kukës luan ndeshje më të rëndësishme në Kukës, ndërkohë që përballen me Skënderbeun në kap, po në Kukës dhe Partizani luan vetëm me Kukësin brenda dhe ndeshje tjera jashtë me ekipet kryesore.
pavarësisht se janë luajtur pjesa më madhe ndeshjeve, është duke u afruar java e 30. Janë edhe 6 ndeshje kam përshtypjen. Janë diku edhe 6 javë në Maskaboj, por besoj dhe mendoj që do jetë një përballje e fortë mes Kuksit edhe Skënderbeut. M'fal Partizanit për ruajtjen e titullit, po edhe ruajtjen e kreut, pasi titullin favoritë ruaj Skënderbeu. E kreut pak a shumë, por që shoh më favorite skuadrën e Kuksit, për shkak sepse edhe hovi emocional, edhe përfshirja, edhe i hona që edhe i hona që vitën e kampion. Edhe i hona që i bëhet për media, edhe ne që flasim gjithkohës duke favorizuar, po ato i favorizon loja e bërë deri tani dhe rezultatet e arritura. Pasi loja dhe parashikimet edhe ne i bazojmë në rezultatet e arriturave. Dhe besoj dhe mendoj se skuadra kuksiane është më favorite. Kasi me të tjerët. Me të tjerët. Por që gjithsesi ende është hapur. Ka ende pikë. Kush do të luftoj qoftë për ruajtjen e kreut, qoftë edhe për arritje të rezultateve të mëtejshme pozitive, vend ka ende, pasi mbeten ende pikë për të grumbulluar, për gjithë ata që ato skuadrat cilët i vendosin objektiva vetës dhe vendosin që të përmirsohen në një farë mënyrë. E shoh skuadrën e Kuksit favorite, megjithatë le të fitojmë më i miri. Kjo është apeli im dhe dëshira për sa i përket kampionatit shqiptar. Danila, unë shpresoj që kampionati mos jetë përcaktuar nga faktorët jashtëm. Vazhdo me idenë para përcaktimit. Po këtu çdo gjë para përcaktimit. Është skeptik për sa i përket. Unë shikoj, shikoj se si funksionojnë gjërat. E ndoshta nga që e njeh edhe nga afër, unë shikoj me idenë time, them që nëse do të luash realisht ashtu si duhet të luhet në këto 6 javë të mbetura, unë kam përshtypjen se Skënderbeu do të rishpallet kampion. Nëse është ashtu si unë dyshoj, atëherë kam përshtypjen se titulli kampion do të ndahet mes Kuksit dhe Partizanit dhe favorizon 70% më shumë Kuksin se sa Partizanin. Pak a shumë e bëre parashikimi. E shikoj pak më shumë Kuksin se bën më shumë zhurmë Gjici. Po. Ndërkohë që po ti ishe politikisht bën më shumë zhurmë Partizani. Atë duke e falendruar për pjesëmarrjen dhe për minutazhin se cilët na kushtuat natën e mirë të jashtëm në emisionin. Faleminderit juve, natën e mirë.